22 milion lekë është borxhi që i detyrohen familjarët, biznese dhe institucionet shtetërore ujësillësit të Maliqit. Me gjithë sensibilizimin për vendosjen e masave dhe vetë deklarimin e lidhjeve të jashtëligjshme, aksioni i cili ka nisur që në muajin nëntor, vetëm 45 persona janë vetë deklaruar, ndërkohë që familjarët kanë edhe 28 dita fat. Sot ka nisur aksioni nëpër biznese dhe ente shtetërore, ku në rast se konstatohen lidhje të jashtëligjshme, do të merren masa ligjore. Jemi ndërgjeshëm ne si staf edhe të gjithë qytetarët që ka akoma lidhje të paligjshme të cilat nuk janë deklaruar. Fillon faza e dytë për verifikimin në të gjithë bizneset, sipas një plan grafiku të hartuar me bashkinë, me policinë e rendit dhe policinë bashkiake, do të bëhet verifikimi i gjithë bizneseve dhe enteve shtetërore për furnizimin dhe për pajisjen me maca edhe pagesën e ujit nga këto institucione. Humbjet në rritje janë të konsiderueshme, janë rreth 60%. Dhe 30% paguaj, si pas indikatorve të dhe nga ministria, ne du të aqojnë në nivelin 50% gjatë vitit 2018. Bashkia e Maliqit është një nga bashkit me humbjet më të mëdha në rjetë. Si pas të dënave, nga 10 metr kub ujë që del nga depot e ujtë, vetëm 3 metr kub faturohen. Objektivi është debis të ulen duke u arkëtuar deri në fund të këti viti, rreth 30% e shumës totale.